Adin cilla gjamia më e vjetër në Kosovë. Të ndëruar vëllezër dhe motra, gjendemi në fshatin Mlik të komunës së Dragoshit, ku dhe është gjamia më e vjetër jo vetëm në Kosovë, por edhe në Ballkan. Mendohet se më vjetër se kjo është vetëm një gjami, ka qenë në Bugari dhe një tjetër në Berat. Përndryshe, kjo është më e vjetra dhe thuaj lirisht prej më të vjetrave. Kjo gjami daton një shekull para ardhjes së Osmanlive. Shkojmë bashkë të shohim datën se kur është ndërtuar kjo gjami. Në minare këto është guri në të cilën shënon se kjo gjami është ndërtuar në vitin 1238. Dhënat historike thonë se kjo gjami e ka ndërtuar një familje arabesh nga Alepi i Siris, të cilët janë shpërngulur në atë kohë në Kosovë këtu, respektivisht në zonë Dragoshit, Sharrit, dhe e ka ndërtuar këtë gjami. Pra këtë gjami është një shekull para ardhës e Osmanlive. Ju e dini se betejë e Kosovës ka ndodhë në vitin 1389, ndërsa kjo është ndërtuar në vitin 1238, e që në kuptan më shumë se një shekull, ka para dhe se Osmanlive është ndërtuar këtë gjami. Kja e me kuptuar se Islami nuk ka ardhur vetëm nga Osmanlit, po ka ardhur shumicë, por zana fila Islamit në Ballkan është edhe para Osmanlive, ma dje një shekull e më shumë para se ardhur se Osmanlive. Në Dubrovnik atje kanë ardhur Arapet në përmjet Afrikës Veriore, kanë shkuar në Sicili dhe kanë dëpërtuar në Dubrovnik. Jenë enë për Dubrovnikët trektarë kanë ardhur edhe këtë të pjesë të Balkanit. Në anën tjetër nga anën Lindjes kanë ardhur në përmjet trektarët Arab, në përmjet të Shamit që është quajtur, atëherë dhe vazhdojnë të quajtë, të quhet Anadolit, kanë ardhur në Sofi, kanë ardhur edhe këtu në Balkan dhe kanë përhapur Islamin, por natyrisht me pakicë, ndërsa më shumicë është ndërtuar, është përhapur në përmjet tërgjve. Së do që tjetë, gjamia më e vjetër në Kosovë, në fshatin Mlik, në komunën e Sharrit apo komunën e Dragoshit. Selamu alaikum, rahmetullah.